për shpirtin e babes muj ndjes past, për plaget e nanës syn, e vllain bardh, për motrën gjyle kun, për të gjithë të masakruarit e Likoshanit, prekazit, abris, që i goditën me plumb, i therën me singi, që, oh, i dogjë në zjarë për se gjalli, të qaj ty si kaltri im, të qaj o birë për të gjithë të gjallët e të vdekurit, që hoqen të zitë në përkohra, të qanë gjyshi malë bardhëza, dhe than atëher o birë, ndë gjose që thanë, bardhëza që erdhe fundit e koçakve, u qliruan nga ushtarë tanë trima dhe që tikë të devotshëm, nga ona ju nuk pati humbje, vetëm dy ushtarë na i vranë, ndërsa ne asgjësuam 25 koçak, e shumë të tjeri zumë robër. A zemi, shpesh vinte në kullën tonë, dhe shpesh i thërnim do njedhë, mirë po kur nuk ishim, i këthenim bukë, krypë dhe zemër. Ishte bërë legendë për së gjalli, dhe si thoni ju të rinjët, i kishte përhanur. Ata thoshin, a zemi po fluturon me kalli, nena u pon të zemra malë dhe thonim, o, fluturon, fluturon! Ata thonin se se zë plumbi, ne e thirnim, o, nuk e zën, jo! Ka par kjo toke jonë, se qka nuk ka par. Është tokë dhembjesh, është tokë zjari, është tokë andrash të djegura. Digjet është kreta, digjet për një tro liri. Diri kur do të mbaj kështu, o Zot? Agu do të vithëm unë. Liria shumë pritur do të agojnë pas dimrit të acart. Por ti si kaltërim nuk je. Asun plaku nuk do të jem. Do të vite ti, do të vite ju në botën tjetër. Mos u kthefshin kur ma ato kohra. Do të thonë duke derdhur lot, si që po derdh unë bi trupin tënë të ngrirë. Së kaltëri im, zemra ime e qarë, shethi sheth, është e pa mundun të mos shohësh sot, sot si kur shohëdhun e plaku që mbeta me dritë pa dritat e syve qatë herë, janë mbledhur o birë, fusha e bardhës është mbushur plotë dhe nuk i zenë, jo, janë gjitur shpatit, kanë ardhur o birë nga e tanë Kosova, nga Pljava Ulqini, nga Dibra e Tetova, edhe nga Amerika pas ka o birë, për vjetorë si ky nuk ka parë kjo Kosovë. Ata ishin pregaditur mirë për të fanë, askush nuk e dinte se sa ishin, ushtarë, gjandarë, qetnik e vullnetarë, ishin bledhur natë rrëth katundit si korbat, kula qeluan, topa qeluan kulën tunë, dhe kështu dhanë shenë se nisi të fani. Sulmi filloj shtepi me shtepi, arë me arë, sokak me sokak. E që mund të bënim ne të bardhëzës e vogël? Duar that ishim, kishim ndonjë sopata ndonjët furk. Duar thatet e pakra ishim morë vëlla. E kishim ata një copë Shqipri që më zipo i shëron dhe plagët e veta. Trupi ishte prerë dhe asë kur se pësë se të dhembnin plagët. Ata erdhen për ta zhdukur bardhëzën. Hynë në shtëpin ton të vogël që gjinde i skaj katundit. Me vete kishin pushk, kishin singit të mbreta. Ndërsa topat vazhdonin ti qëllonin kulla tona dhe thua ti, pse s'me qëllonin kur kishin blumba? Pse? Sepse donin o vëllata dhe frenin shpirtin e egër, se torturën e kishin ushqem. Marko! Diraj me flok të gjata me mjekër pis të zedh. Marko, pilotani që e kemi në dur. Aj me emrin Marko, morin i unë nga zjari dhe mu afrua duke me thënë. Ti nuk do të vdisësh sot, ti ke fat të zgjedhur. Ti për jetë të jetësh do të shpërndash mesajin e frikës. Ti për jetë të jetësh do t'i trembësh të tjerët me vërbrin tënde. Për savën tuaj, për shejtorën tuaj që e keni, për nonën tënde që të kanë zjerë në dritë, më falë malin tim, mos se vërbë, ndorën tënde të Zotit, o ti me emrin Marko.
Më ndonte ajo nana ime mirë se njerëzit kudo në botë kanë dore. Më ndonte ajo nana ime se ajme emrin kishte, Marko kishte shpirt. Ku e di unë se qëfar më ndonte nana ime që shkrinte dhe guri në vaj? Nën, nën, ndorja nuk të shpëton nga njeriu që nuk kanë dore. A dite kam provuar zjarin se si djeg në sy. A dita i me emrin Marko me mbyti me vërblite për jetëshme. A i me emrin Marko mund të mos jetë gjallë. A shok të ti që bon hata në barzë. Por sot i akuzoj për para botës. I akuzoj për femijet e vrarë. Për gratë e pleqet që i mbyten me plumbë. I akuzoj për kulla dhe shtepi tona të djegura. Për bagdin e plaqkitur. A ditë në katunin ton, nuk ishte kaçak, të masakruarit ishin gra, pleq e fmi. Kur krisi pushka, e dëgjova babajnë duke thënë, ikni, ikni kush mundën i si mbaruat. Në nasyn e hava na kanë zerur jashtë, të tjeret kanë mbetur brenda, duke luftuar pa patur shpresë dhe të shpetojnë. Kur kemi dalë në lam, dy plumë bazënë në nësyn, dhe lam pa këmë. Gjysh, e din ti, kur të rritëm do të bëhem arkitekt. Do të projektoj palate. Ndërta do të projektoj edhe palatin e paqes. Në te do të këtë vend vetëm për njerëz të mirë. Në te nuk do të këtë vend për koptar. E ti gjysh, me që rrëfen bukur, do të rrëfesh edhe për ne. E rrëfime do të marrin botën. Tani njerëz do të kuptojnë se kush kanë qenë shqiptaret. Dhe thoni ju, se qëfar ka plaku që ndronë këtë ditë dhëmbje? Ho, plaku zbën gjë tjetër vetë se shpalon kujtime. Kujton të shkuarën e mendon të ardhmen. Dëshiroj që ajo të jetë e bardhë, të jetë e denjë për çdo njeri. Fatin tim nuk ja dëshiroj as kujt. E dini ju se ku rrahë zemra? Ku bie zemra? Zemra bie të hëna jote. Zemra bie të gdjelit. Zemra bie aty ku gurët i donë si vëllëzrit. E tokën e donë si nanën. Zemra bie ora atu ku ti bukës i thonë buk, e ujit i thonë nuj. Zemra bie ku rova më shekuj, nuk rohet ma në dhejnat e huaja. O, atje dhe hana dhe djelit digjëm për ne. Toka zbehet, plisi kalët, buke e humbë mbëlsiren, uji e humbë shien. Bardhëzës, ju që i shpetuat tufanit, mos më ndoni se keni shpetuar dhimbjesh, torturash, por thireni durimin dhe mos u japëni asot, as nesër, as kur. Si pas takatit hapni themelet të shtepive, se nuk ka lum i madhe i vogël qovë që nuk arrinë e det, nuk ka popull i madhe i vogël qovë që nuk arrinë të kliria e ti. Bardhëzës, ngusht jemi, por do të shlirohemi. Keq jemi, por pas tufanit do të lindë djeli. Në fund, edhe pak, edhe unë do të shkoj. Por mos harroni, kur të shkrej